Çfarë po ndodh me dy shoqet e ngushta? Orinda Huta hynë në mes të Arbanës dhe Xhemit dhe ujrat u trazuan. Jemi mësuar të shohim gjithmonë së bashku dy moderatoret, Xhemi Sheun dhe Arban Osmanin, por tani që Arbana e ka të pamundur të shkojë me pushime për shkak të shtatzanisë. Xhemi po shijon disa ditë në jug me një tjetër mikesh, Orinda Hutën. Mirpo, a është Arbana që do të thoni ju? As pak. Madje xhelozia ka nisur të ndjehet në komentet që ajo i bën vajzave në fotot e shumta në Instagram. Për t'i treguar se i mungon, Xhemi publikon një foto me komerdaren në formën e flamingos të cilën e kishte përqafuar. Kur s'ke Arbanën, kanë qenë fjalët e moderatorës krahas fotos. Mirë po Arbana i kthen komentin e pik duke treguar hapur që është bërë xheloze për vajzat. Ose Orindën, shkruan ajo, duke i bashkangjitur emojin e një djalli të inatosur koment që i ka bërë vajzat i qeshin. Kjo nuk është era e parë që Arbana shpreh hapur xhelozinë e saj dhe duket se kupa s'mban më ujë për të.